Minërova zonja dhe zotri, pas një kohë gogjatë kështu të konsiderueshme, bashkë kemi edhe me studentët e Universitetit UBT, cilët kanë zënë vend në dy anët. Jemi drejt për drejt në studion e magazinës lokale, në kuadër të karvanit zgjedhor për balotazhin për zgjedhjet e 19 nëntorit. Sonte do të flasim për komunën e Klinës, një komunë shumë e rëndësishme këtu në Kosovë, ku përballet Partia Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Armërinë e Kosovës, që në qeverisi qendrore janë në koalicion, por këtu do të ndeshen në balotazhin për atë 19 nëntorit. Ne po transmetojmë drejt për drejt edhe në Facebook, edhe në KlanKosova.tv, pyetjet dhe komentet tuaja, zonja dhe zotri, janë të mirë se ardhura në kuadër të këtij transmetimi. Pa humbur shumë kohë, me njerë do nisë me prezantimin e të ftuarve në studion e magazinës lokale. Zoti Sokol Bashota, kandidat për kryetar të Klinës edhe për një mandat, kryetar aktual i Klinës nga radhë të Partisë Demokratike të Kosovës. 37% në raundin e parë, ose 6.507 vota, nëse i referohem grafikonëve cilat po besoj se do t'i ndjekim në vazhdim nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Zoti Bashota, i kënaqur me rezultatin në raundin e parë? Fillimisht përshëndetje për juve dhe për studentët që janë të pranishëm këtu në këtë studio. Realisht deshta të korrigjoj rezultatin e këtyre që i keni në ekran. Kam 6.816 vota. 6.816 vota. Nga rezultatet që... Ka ndonjë rezultat të azhurnuar përsëri? Në orë 14. Sot në orën 6.817 vota. E 16 vota, po i bie më shumë se 37%. E presnit një rezultat të tillë dhe ju garanton fitore në raundin e dytë? Po, unë e kom thonë në disa intervista tjera, rezultatet deri diku ka qenë i pritshëm për shkak të numrit të madh të kandidatëve të cilët kanë ngaruar për kryetar komune, që tash ata nuk i kemi në mesin tonë sonte këtu, për arsye se nuk i kanë arrit numrin e nevojshëm që të jenë në balotazh. Dhe realisht është një numër i pritshëm, ajo që është shumë e rëndësishme për Partinë Demokratike të Kosovës dega në Klinë është se Partia Demokratike e Kosovës ka një rritje të numrit të votuesve si subjekt politik dhe ka dikon rreth 6.000 votues për herë të parë, kështu që kemi edhe ulse në Asamblenë Komunale, kemi më shumë se sa herave tjera. Zoti Bashota, do kërkoni besimin edhe të atyre që kanë votuar për kandidatë tjerë, pra të Lidhjes Demokratike të Kosovës, lëvizjeve të vendosjes të nismës për Kosovën, në këtë raund të dytë, ju duhet një koalicion formalizuar? Unë zakonisht kam një përvojë shumë të mirë tash me këto balotazhet, për arsye se është hera 4 që shkojmë në balotazh dhe realisht qytetari i komunës së Klinës është shumë i vetëdijshëm për rolin që ka në procesin zgjedhor dhe sidomos balotazh, ku tashmë nuk ka shumë alternativa, ka 2 alternativa dhe çdo herë ka zgjedhë alternativën që ka ditë, ka mujtë me bëma shumë për qytetarit dhe në interes qytetarit. Balotazhet në këto koalicionet në komunën e Klinës nuk kanë funksionuar më herët në të drejtën, për arsye se gjatë ecejakjeve politike, gjujtja në zgjedhje me njëri tjetrin ka kriju ato raporte apo a distancë. Pra do kërkoni koalicionin me qytetarin? Po, unë zakonisht e kam bën një koalicion dhe kontratë me qytetarin, i cili do të më mbështesë edhe në këtë raund të zgjedhjeve. Mirë se erdhe në studion e magazinës lokale, zoti Bashota. Mirë se gjeta, faleminderit. Po, për ta parë edhe një herë e mora Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, vazhdon të ketë votat cilat i lexova unë në web faqen zyrtare edhe tani në këto momente, gjithsesi nuk është me rëndësi, po besoj natyrisht duke vlerësuar secilin qytetar, mirë se erdhe edhe një herë në studion e magazinës lokal publiku, po besoj se do jetë nuk do të jenë kaq të heshtur sonte. Nga kraji i djathtë zoti Zenun Elezaj, kandidat për kryetar të Klinës nga radhë të Aleancës për Armërinë e Kosovës, 25.7% nëse i referohem KQZ-s, ose 4.511 vota, po besoj në sfond do e kemi, jako e kemi Zenun Elezajn, 4.511 vota, ose 25.7% zoti Elezaj. Çfarë flet ky rezultat përsa i takon raundit të dytë, tani më të ballotazhit, ose kësaj betejë të rëndësishme për Klinën? Përshëndetje për pranishmit, falënderim i veçantë për qytetarët e komunës Klinës që ma kanë dhënë këtë besim
Unë mendoj se gjasat do thotë ekzistojnë që të përmbyset rezultati, sepse 63%, rreth 63% të qytetarëve të Klinës i kanë thonë jo udhëheqjes së tanishme, deri tanishme, dhe mendoj se ekziston mundësia që rezultati i rundit të parë të përmbyset në rundin e dytë. Zguzha shumë një diferencë, po e quaj kështu 12% gati. Nëse i referohem kësaj, do kërkoni koalicione me subjekte tjera politike? Të pas parasysh edhe qëndrimin e të gjitha partive opozitare, kandidatëve tyne, të gjithë kanë qenë kundër udhëheqjes së gjertanishme. Unë personalisht kom pas edhe kontakte, i kom zhvilluar edhe kontaktet e para edhe për koalicionet e mundshme me të gjitha këto parti, por ndaj kandidatë që kanë qenë në zgjedhjet në rundin e parë dhe shpresojmë që kemi edhe marrëveshje parimore, por besoj që gjatë javës do t'i përfundojmë edhe marrëveshjen. Pra ju do formalizoni marrëveshjen me Do të gjitha formalizojmë, subjekte politike? shpresoj. Ende si kemi... Po, ju do jeni në krye të opozitës bashkuar kundër... Besoj që po, kundër Zotit Bashota. Zotit Bashota, dhe kjo garanton një fitore? Po, matematikisht po. Është normal që e gjithë vota nuk bartet nga një parti politike të tjetra, por shpresojmë që... Mirë, ka garë këtu, zoti Elezaj duke ditur që e përmenda në koalicion në që ndërini bashkë. Po na është garë si në futbol. Në fund japim dorën janë i tjetrit. Garë ferë, dhe më thënë. Po garë e rëndësishme për pikë, jo miqësore. Ja, miqësore, ja, për pikë. Mirë se edhe në studion e Magazinës. Edhe miqësore, pse jo. Po, edhe miqësore. Mirë se edhe në studion e Magazinës. Faleminderit. Po bashkohet opozita në këtë minut shtesë që do e jap juve, zoti Bashota, po bashkohet opozita kundër establishmentit aktual, kundër juve. Nëse mëj me korrigju Zenunën, partitë tjera politike nuk kanë qenë kundër meje, se do t'ishte shumë e panershme, prandaj me u hynë subjekte tjera dhe me garu. Kanë garu gjithë cili në atë mundësit e veta, qytetari është ai që ka dhënë verdiktin e vetë, dhe kështu që nuk do të thotë që kanë qenë kundër, por realisht kanë hyrë garë për me marrë pushtetin. Kjo është demokracia, këta përbojmë edhe ne sot, dhe realisht unë hyrë garë fuqishëm për t'i fitu zgjedhjet. Është të vërtetë që qytetarët nuk e kanë dhënë gjatë 3%, si që përmend këtu, por janë shumë largë 75%-shit për kandidatin tjetër. Dhe thoni se edhe bashkimi i mund shumë i kësaj opozite nuk do garanton të asgjë. Jo, e tha Zenuni, realisht në Klinë kur qytetarët e një subjekti politik s'kanë pas arsye me mbështetë subjekti tretë apo i katërt me mbështetë subjektin e dytë. Për arsye se s'ka motiv. Zoti Elezaj? Si do i përgjigjesh zotit Bashota? Nuk e kisha ka drejt zoti Bashota kur thotë se nuk kanë qenë krejt kundër tij, po matematikisht po thamë që tani është e mundën me u përmbys rezultatin me 63% vota. Ka të drejt? Jo, ka të drejt kur thotë që nuk kanë qenë gjithë kundër tij, po nëse ne që mendoj se do t'ja arrijmë të bëjmë një koalicion, atëherë matematikisht gjasat janë reale që ne ta përmbysim rezultatin. Ne shohim se çfarë do të ndodhë, shkojmë me njerë pa humbur shumë kohë, zonja dhe zotri, për të folur me rubrikat veç e veç. Do nisim me materialin numër 4 ose ujin dhe kanalizimin si temë të parme që kjo është diskutuar, po e quaj kështu në debatet e mëhershme kur janë ballafaqohuar kandidatët për kryetar të komunës së Klinës. Shkojmë me shpicën. Kësaj problematike për qytetarët e komunës së Klinës. Si do rregullohet kjo çështje? Koha për juve, urdhroni. Në komunën e Klinës, kur kom ardhur në kryetari i komunës Klinës në vitin 2008, ka një gjendje mjaft e mjerueshme sa përket shtrirjes apo gypave për trajtimin e ujrave zeza dhe sidomos ata për ujin e pishëm. Klina nuk ka pas ujë të pishëm as si sasi, po as si cilësi. Edhe ka qenë një hendikep shumë i madh për shkak të buxhetit vogël si ka pas komuna Klinës. Në fillim e ka marrë buxhetin me 650.000 euro, nga fjala është për investime kapitale.
Dhe tek në këtë vit kemi arrit dikon mbi 2 milionera. Kështu që deri me tani kom menaxhu dikon në komunën e Klinës për të 10 vite për investime kapitale dikon rreth 12 milionera nga tyrat vetanake dhe buxheti i komunës dhe grondat qeveritare. Këto tyra në komunën e Klinës janë rrit për këtë 10 vjet dikon mbi 7 milionera. Dhe një ndër prioritetet përpos arsimit që mund ta kem tema më vonë kanë qenë pikërisht temat veçantë, gjitha do i prekim. Edhe ujë i pishëm, dhe trajtimi i ujrave zeza, ku gati në asnjë fshat nuk ka pas para se të vija unë si kryetar i komunës Linës. Tash dikon mbi 34 fshatra është shtri rrjeti i kanalizimeve dhe trajtohen ujrat e zeza në formën çfarë trajtohen gjithkund në Kosovë. Dhe po ashtu kemi ndërtu edhe një fabrikë të ujtë pishëm që realisht po them është ndër fabriket më cilësore që ka rajoni, i cila përmbush nevojat e qytetarëve të komunës Linës, si për nga sasia, po edhe nga cilësia e ujtë pishëm. Për këta ma heret oponentët politik kanë qërentu qytetarën e komunës Linës duke i marrë thirrje që të mos pijet ujë, duke kualifikuar se s'është ujë pishëm, por shumë mirë është demantuar kjo edhe në mediumet ndryshme nga gazetarët të mediumeve të ndryshme se të cilët kanë shku kanë pyet në Institutin e Shëndetit Publik dhe realisht uji në Klinë nga viti 2016 deri më sot është ujë i pishëm. Ne kemi edhe mostrat e fundit që na ka sjellë Klina s'ka probleme të tilla. Dhe shiqor rrjeti i vjetër i ujësillësit në Klinë lën për dëshiru. Kyçet ilegale që kanë ndodhur prej se është hyrë rrjet, edhe ato lënë për dëshiru, por ne me rregullimin e sheshit të qytetit jemi duke hekur gypin kryesor të qytetit që është prej azbesti dhe po e bëjmë gypin e ri dhe besoj se me këta po sanohet edhe po rregullohet edhe uji i pishëm që e furnizon qendrën e qytetit. I keni edhe 10 sekonda për çështjen e kanalizimeve. Po, kanalizimi tash janë mbi 34 fshatra, jemi duke punuar në mënyrë të vazhdueshme për të përfunduar edhe fshatra të tjera, dhe unë mendoj se mandatin e ardhshëm përmbyllet kapitulli i trajtimit të ujrave të zeza gati në tërë Klinë. Faleminderit zoti Bashkë. Zoti Elezaj, 3 minuta për juve për këto dy çështje shumë të rëndësishme. Lidhur me çështjen e ujit, realisht Klina ka problemet e veta, çdo qytetar e din se në Klinë ton verën qytetarët kanë pas probleme me ujë të pishëm dhe në shumë prej fshatrave të cilat i kanë rrjetin e ujësillësit, uji nuk shkon tek qezmet e tyre. Kështu që ne lidhur me furnizimin me ujë, unë e kam prioritet mbi prioritetet, çështjen e ujit të pijes dhe këtë çështje do ta rregullojmë, por që nuk është e lehtë, sepse Zoti Bashota tha që fabrika ujit unë pajtohem që është një teknologji të mirë, por që kapacitetet nuk po jep për me zgjidh problemin e qytetarëve të komunës Klinës me ujë. Kështu që detyrohen që hidrodrini detyrohet shpesh me përzi ujit e qytetit me ujit në një burimi tjetër dhe mendoj se çështja e ujit është e paszgjidhur në Klinë. Ne vitin e parë, do të thotë në 16 e parë do të bëjmë studimin e nevojshëm dhe çështjen e ujit do ta zgjidhim, nuk është e lehtë, por do t'i qasim me prioritet shumë të lartë. Lidhur me kanalizimin. Mirë, para se të kaloni tek kanalizimi, është vërtet se oponentët politikë, zotit Bashkota, kanë bërë thirrje, fakte dhe kanë propaganduar se uji nuk është i pishëm, paka shumë. Jeni ju njëri nga ata, zoti Elezaj, ose pjesa tjetër e kandidatëve? Unë nuk e mendoj ashtu siç tha zoti Bashota, sepse qytetarët nuk e pinë, edhe asamblistat e tij, edhe njerëzit e tij bajnë ujë nga peja, ekzistojnë edhe dëshmi foto që i kanë pasur duke mush, arsyetohen forma të ndryshme, qytetarët e Klinës e din këto më së miri. Në anën tjetër, do thotë lidhur me kanalizim, ne unë ju kam qasë dhe kam hartu një projekt ideor për trajtimin e ujrave të zeza, ndoshta zoti Bashota përmendi gabimisht që thaj kemi trajtojmë ujin në 34 fshatra, është ndërtu sigurisht kanalizimi i ujrave të zeza, sepse për trajtim nuk kam dëgjuar që kanë përmendur ndonjëherë shprehjen trajtim. Kështu që ne do të hartojmë një projekt në vitin e parë, do të aplikojmë edhe për ndërtimin e fabrikës për trajtimin e ujrave të zeza,
që do të aplikojmë në fondet si që është IPA, për të marrë donacionet e nevojshme dhe mendojmë dikun rreth vitit 3 të fillojmë me ndërtimin e fabrikës për trajtimin e ujrave të zeza në Klinj. Keni 30 sekonda. Po. Trajtimi i ujrave të zeza është një specifik sepse jo e gjithë morfologjia e terrenit Klinj i përshtatet grumbullimit në një pikë, por ne mendojmë ndërtimin e fabrikës dikon në pjesën më jugore të Klinës, ndoshta do të shoqërohet edhe me ndërtimin e disa fabrika me kapacitete, po mendoj impiante për trajtimin e ujrave të zeza me kapacitete të vogla në disa bashki lokale, të cilat morfologjikisht është e pamundur me i bashku me ujrat që ne mendojmë me gypin kryesor që do të shtrihet për gjatë drinit bardh. Po, faleminderit shumë. Atëherë kjo është e koha. E kemi në sfond, mund ta kontrolloni në atë çfarë ju flisni, natyrisht edhe në kuptimin e përmbylljes së mendimit. Zoti Bashota është 1 minutë e gjysmë për t'ju përgjigjur, zotit Elezej. Zotë Elezej e din fort mirë se në Klinj menaxhon me ujin edhe me ujrat e zeza është kompania e Hedodrinit ajo që menaxhon. Ne kemi bën gjithë këto asete që kemi ndërtuar për këto 10 vite, edhe më herët ka pas disa investime, por që jo janë ndërzuar kompanisë Hedodrinit, që është një kompani regionale. Realisht ajo është në menaxhimin tash të saj edhe fabrika ujit pishëm, po edhe po e quajt trajtimin e ujrave të zeza, për arsye se janë disa impjant klasik që bëhen, të paktën për mos me dalë në mënyrë të vrasë në ambient, por që realisht ajo e menaxhon. Ajo që tha përzihet ujit i pishëm nga janari këtij viti në Klinj nuk përzihet në kompaninë Hedodrini për arsye se kapacitetet që i ka fabrika e ujit pishëm që është ndërtuar i përmbush nevojat e qytetarëve. Ajo tashmë është kapitulli mbyllur, ujit në Klinj nuk përzihet. Do të ishte mirë që edhe sot për qytetarin me qenë shumë korrekt, për arsye se këto statistika dhe këtë raport e bojnë edhe vetë kompania Hedodrinit. Ju që po thamë këtu në debat. Për çështjen e kanalizimit që ju replikoj. Të kanalizimit këtu do të bëjnë, ne jemi këtu për të treguar qytetarëve se çka mund me bëjmë me buxhetin që kemi. Jo sa funde ka Bashkimi Evropian edhe sa ka Amerika, sa ato janë të tyre, nuk janë tonët. Problemi është çka mund me bëna. Faleminderit shumë zoti Bashota. 1 minutë e gjysmë për ju zoti Elezej. Unë po flas me kompetencë, sepse hartimi i dokumentacionit tekniko-investiv për një kanalizim dhe një fabrik për trajtimin e ujrave të zeza, ekzistojnë mundësitë reale me apliku në fondet të cilat sot po i shfrytëzojnë edhe komuna tjera, do thotë në një farë forme, është fondi IPAS që është shumë i hapur, vetëm duhet me pas përkushtim dhe impenjim në këtë drejtim për aplikim në këto mekanizma financiare ndërkombëtare. Për sa i përket ujit, ndoshta jo, zoti Bashota e dëgjojmë. Për sa i përket ujit të pijes, ne po flasim vetëm për qytetin e Klinës, por ka fshatra të tëra të komunës së Klinës që nuk kanë as rrjet ujësjellësit, nuk kanë as ujë të pijes, nuk kanë gjetë as burimin për furnizim ujit të pijes. As ma keq ka ku ekziston burimi, ekziston rrjeti, po ekziston menaxhimi i dopt dhe nuk ka ujë prap në çeshmet e tyne, e janë fshatrat do thot me i përmend me ren, dhe mendoj që është një punë e madhe dhe duhet një përkushtim i madh që unë për këto kam një projekt ide dhe në rast se do të jem kryetari i komunës, gjithsesi që do t'i qasem me përkushtim kësaj problematike. Mirë, është çështje e BE-s, tha, ne po flasim për buxhetin që e ka komuna e Klinës. Po tash me fol këtë kuptim, atëherë është një alternativë. Unë nuk e kisha ndërtuar sheshin e Klinës, po ju kisha qasë problemit të trajtimit të ujrave të zeza. Qartë. Çfarë kosta ka? Ka rreth 5 milionë euro, ka impjanti për trajtimin e ujrave të zeza. Sheshi një gjysë, a shkon 2, a bëhet? Jo, nuk shkon 2, do të thonë kishte më prap pa bëj impjantin. Po bëhet për 4-5 vjet. Detyrimisht qytetarët e Klinës kanë pas nevojë për rregullimin e sheshit. Zoti Elezej, për ju e cili është më rëndësi? Për mua është trajtimi i ujrave të zeza. Qasje ndryshme. Po, detyrimisht. Prioritet të thotë që ujrat e zeza edhe trajtimi i ujrave të zeza nuk ka shumë rëndësishëm për qytetarët e Klinës. Unë e kuptoj se ajo është një standard për cilën ne duhet ta përmbushim, jo vetëm si Klinë, por edhe si shoqëri.
kosovare në përndarmen. Por realisht kostoja e një impjantit e tillë i te kalon të gjitha parashikimet dhe mundësitë që kanë komunat. As edhe një komunë vetëm në Kosovë nuk e ka. Skënderoj ka që sa vite një, po që se dim sa më funksional, dhe një koste ka pas dikun mbi 5 milion euro. Po, zoti Elizi? Unë kam guxim për t'i qasë kësaj problematike, i takoj edhe fushës profesionale, kështu që të paktën t'ju them sepse ato bashkësi lokale që përmenda, Glareva, Sferka, Ujmiri, mund të kenë edhe impjantet të kapaciteteve të vogla të cilat mund të banë me 400.000-500.000 euro. Çdo njëna për tyne. Atër, do më thonë, për këtë kapacitet komuna ka mjete, po gjasat janë reale që me një projekt ose dokumentacion tekniko investiv të mirë fillt të aplikohet për 2 vite, unë e kom parashiku për 2 vite të tentoj që ta marrë fondin e IPAS. Në mënyrë që të marrim më shumë, po e quaj kështu më shumë. Një dërgjesion të vogël, lutna. Po, thu 400.000 euro dhe komuna ka mundësi me përballu. Sa fshatën komunën në Klinësin që kanë nevojë me trajtu këto ujëra gjithashtu, dhe nga 400.000 euro që do të ishte buxheti që kishe me realizu. Po, jo për 4 vite, po as për 4-10 mundesh me kryta. Jo, tham, me buxhet komunës fillohet me një pyetje. A me fillu po? Me fillu po. Ju zoti Bashrota sigurisht këtë vit e dini sa keni pagu për sheshin, rreth 800.000 euro nëse s'ka bëj. Atëherë 2 impjante kishin ndërtu. Brenda vitit. Sheshi është shumë i nevojshëm tim. Mirë, kjo ishte qasja e ndryshme, përse e takon prioritetet cilat duhet t'i ke zoti Elizi dhe zoti Bashrota. Po, a kalojmë tek tema tjetër, sepse kaluam, dolëm jashtë formatit. Jo, mendoj që për sheshin, i cili thuhet që do të ketë shije pamje veneciane, ma mirë është të investohet në hulumtimet arkeologjike në Dolc, dhe atje mund gjinen, do të thotë, pamje arkeologjike të mira shumë. Ruaj, se atë kemi temë të veçantë. Shkojmë dhe flasim për taksat dhe tenderet në qasjen e zotit Bashrota dhe zotit Elizi. Shpica. Çfarë taksa do aplikojnë kandidatë për kryetar të komunash dhe si janë qasur çështjes së tenderëve në komuna? 3 minuta për zotin Bashrota. Taksat janë të rregulluara me ligj dhe me rregullurat komunale në komunën e Klinës. Tash me orientimet që programore që ka Partia Demokratike e Kosovës nga qendra, është bërë thirrje që gjitha taksat komunale do të hiqen në ato komuna ku realisht udhëhiqet nga Partia Demokratike e Kosovës. Kështu që edhe këtë veprim do ta bëj me njerë nga janari. Për kë do hiqen taksat? Për bizniset. Për bizniset? Po, për bizniset. Në taksa zero komunale. Dhe këta do të jetë në harmoni me qëndrimet e subjektit politik ku jam edhe antari i kryesisë qendrore. Ndërsa sa i përket tendereve, çdo mjet buxhetor mbi 1 euro duhet të nështrohet konkurrencës dhe këtë ne e bëjmë në komunën e Klinës dhe deri me tani ka shku dhe ka funksionuar shumë mirë. Tash është bërë edhe digitalizimi i këtij shërbimi dhe besoj se gjithçka të shku në harmoni me ligjet e aplikueshme të Kosovës. Pra gjithçka që është administruar nga komuna nuk ka patur asnjëherë të lashë me ligjin? Jo, për tenderet asnjëherë të lashë s'kemi pasur. Nuk do të thotë që nga dikush është ngritur një shqetësim dhe që nuk është intervenu nga ona e drejtësisë, por që në fund ka rënë vendin e vet dhe gjithçka ka dalë okej. Sot nuk kemi asnjë person zyrtar në komunën e Klinës që është ndëshku për ndonjë shkelje ligjore që ka bërë në komunën e Klinës. Ne kemi, për fat mirë, kemi një staf shumë profesional në komunën e Klinës dhe është personi edukat që kryesisht merret me punën e tenderëve dhe është mjaft profesional dhe ndër më të mirë në Kosovë. Dhe kjo mendoni se është rezultati i menaxhimit të mirë të komunës në atë çfarë e keni bërë ju dhe ekipi juaj? Unë mendoj se përpos menaxhimit mirë që e bën administrata, kjo është edhe një tjetër veprim. Për arsye se unë si kryetari i komunës kur s'kam ndërhyj në punën e tenderëve që në bën komunën e Klinës. Për mua më rëndësi ka qenë që të shkojmë mbarvajtja e gjithë këtyre zhvillimeve dhe pastaj le të merr ai që është më meritori. Lën për të dëshiruar shumë ligji për rregullimin e kësaj çështje,
por përderisa unë fuqi për ne është zbatueshëm. Faleminderit shumë zoti Bashota. 3 minuta për juve, zoti Elezej. Programi ynë për qeverisjen 4 vjeçare lidhur me taksat, ne parashojmë që për të gjitha bizneset e reja të hjekим taksat në qoftë se ata punësojnë më tepër se 3 punëtorë të rinj apo një me aftësi të kufizuara. Dhe të bëjmë përgjysmimin në 50% të taksave komunale për të gjitha bizneset aktive të cilat punësojnë 3 punëtorë të rinj apo edhe një me aftësi të kufizuara. Më pëlqej shumë propozimi i zotit Bashota, sigurisht që edhe ne edhe unë personalisht do ta kam në opcion hekjen e taksave për bizneset, për gjitha bizneset ndoshta. Lidhur me tenderet, do të minimizojnë në zero formën e tenderimit me kuatim. Nuk do të ketë, do thotë, tender me kuatim, të minimizohen, si dhe ndoshta qasja në përgatitjen e dosjes së tenderëve, do t'i qasemi formës se parashkrimit të përmasave, nuk do të ketë tender në fushat, ashtu siç po ndodh tani. Çfarë tenderi ka pasur fushat? Po mendoj projektet të koncentrohen vetëm të tenderohen në fazën e fundit të mandatit, para fushatës të cilat i bie që edhe mund të përdoren që në bastionet e tyre të ketë investime, apo të ketë edhe marrëveshje, ta bi rrugën e pavotën, e kështu do të eliminojmë. Ku ka patur, sepse përmendet diçka, ku ka patur është mirë që opinioni publik ta di qartësisht se çfarë ka ndodhur. Unë tash ky është trend në komunën e Klinës që të punohet mas shumti në kohën e fushatës. Edhe mu më banë përshtypje, nështë ta kom përmenë edhe njerës, bona monoton, po bartja e zhavorit, e cila lërish më i me thonë që se ka formën e zhavorit, për është një balt, e përzime me dhe, edhe ato edhe në njërë të selektume, ndoshta nga njëherë, në për fshatrat komunës Klinës, mund përmendi të tërat, ose të gjitha thuja. Kjo formë e tenderimit në kohë fushate nuk garanton edhe cilësi, sepse është një rutinë e shpejt e cila shoqërohet shpesh edhe me pamundësi të monitorimit apo të mbikëqyrjes direkte të kualitetit dhe cilësisë së ndërtimit, që ndoshta unë për shkak të kjo formë është, ju thoni, për ta patur më të qartë për opinionin publik, sepse zoti Bashoja do ketë mundësi. Kjo është një mënyrë për t'i bindur qytetarët ose për t'i blerë qytetarët që ta marrin besimin? Kështu është? Po edhe ashtu është. Ashtu është. Faleminderit shumë, 1 minutë e gjysmë zoti Bashota për juve. Për shkak të formatit juaj edhe për shkak të kohës mjaftueshme që kemi për me debatu, s'po ndërhyj, por realisht e respektojmë formatin, ne ju respektojmë juve. Nuk është shumë reale gjithë e respektojmë shikues. Jo, nuk është reale s'po du me thonë me shpif këtë rast, po me thonë vërtetën, për arsye se procedurat e tenderimit nuk e di se sa e një zotë Elezi, po ato deri tek fillimi i punimeve dojnë bi 1 muaj e gjysmë 2. Kështu që ato nuk janë bërë për kohë fushatën, ne jemi duke punuar në komunën e Klinës prej momentit kur kemi pas qasjen e buxhetin e konsoliduar të Kosovës, dhe kur na ka premtuar koha për shkak se disa punime nuk mund bëhen gjatë kohës kur ka ngrica dhe kur ka bora apo shi, por ne kemi të punuar në 12 muaj të vitit. Edhe mirëmbajtja e rrugëve me zhavarët, tash mundemi po si opozit, edhe të tjerët i kanë po, po realisht kjo është bërë edhe në vitin e kaluar, kjo është bërë që 10 vite. Pra nuk ka blerje votash. Madje jo, sot të vërtet se në vitin e kaluar dhe në vitin 2015-2016 nuk ka pas zgjedhje. Kjo është bërë edhe para se më ardhën në kryetar i komunës Klinës dhe para asnjë moment nuk e kam akuzuar me thonë as zhavar i fushatës, as zhavar për vota, se unë me thonë drejtën veç ka qenë është një tender i tillë, se unë mundohesh me mbyll këtë kohë, me qëllimin më të mirë se mos mu keq përdorur. Kaloj koha, po, zoti Bashut, po. 1 minutë e gjysmë për juve. Mendoj se vërtet zhavori dërgohet në mënyrë selektive.
Zoti Bashota tha se po punon 12 muaj, është punuar edhe vjet, edhe par vjet, nuk po hyja, të po une se ndoshta nuk e marr shumë edhe me këtë pjesë, po tash në kohë fushate po merrem. Mos është vetëm për fushat, sepse... Jo, po flas kohë fushate po merrem edhe me këto, ndoshta nuk janë... Unë e di që në këtë fazë zhavori dërgohet vetëm për marrjen e votës. Edhe selektohen, lehen 2 familje, 2 shtëpi në fshat pa zhavor, sepse nuk jo premton votën. Jo. Edhe ndoshta nuk i ka informuar. Do të ishte mirë me thoni shembull dikur. Po në Çabesh për shembull. Seriozisht, unë jam shumë Po, zoti Bashota vetëm e respektojmë, sepse edhe ai ju ka respektuar. Çabesh sot ku marr konfirmimin, por mos me e përdor edhe emrin që vetëm 2 shtëpive nuk ja kanë dërgu zhavorin. Nuk ja kanë dërgu? Jo. Për shembull në Po çfarë do thotë kjo që nuk ja kanë dërgu? Sepse ne ishim duke S'ka premtu votën. S'ka premtu votë? Jo. Dhe ky është një element që juve ju beson, ju shtyn besoni se kjo po ndodh për... Nuk është i vetmi rast ky. Cili është tjetri? Në Krushevë të madhe nuk kanë dërgu fare zhavor. Në fshatin tim s'kanë dërgu fare zhavor. Fshatin tim, për shembull, Gjurgjerik të vogël. Unë e kom ble me paret mia, e kom ble, më shtru zhavorin. Po më vjen keq që po përmendi, po... Jo, këtu jemi për të folur troq. Jo, po flasë përmendi disa që muj me përmend, se disa më kanë thonë... Faleminderit shumë, do japim edhe nga 30 sekonda lidhur me këtë çështje. Ne Krushevë të madhe kanë qenë zhavor. Për zotin Bashota. Po unë i kom bërë thirrje, unë i kom thonë që gjithë qytetarëve po bëj thirrje edhe përmes mediumit juaj, se nëse nuk e marr besimin e qytetarëve që kom sjell në komunën e Klinës mbi 7 milion euro investime, edhe për zhavor mos ma dhojnë hiç. Hiç mos dhojnë besimin për zhavor. Kjo është kërkesa që i kanë prunë qytetarët në komunën e Klinës, për nevojat e tyre që kanë, ne sa do pak intervenojmë. Zhavori nuk është zgjidhje as edhe për qytetarët, se ne me tresha atmosferike mundet edhe me bardh krejt. Por ne kemi investu me qëllimi më të mirë se është e të ndërune edhe duhet me rregullu sa do pak me qëllimi. Faleminderit 30 sekonda nëse dëshironi për ta përmbyllur këtë temë. Pajtona me zotin Bashota që nuk është zgjidhje zhavori, por kjo në këtë kohë po përdoret më të madhe për marrjen e votës. Absolut jo. S'ka pajtim ndërmjet 2 kandidatëve. Kalojmë tek tema tjetër, rrugët dhe parkingjet. Lidhet zhavori edhe me këtë temë, gjithsesi. Shkojmë me shpicën. Jemi drejt për drejt zona zotërin Magazinën Lokale, jam bashkë me zotin Sokol Bashota dhe zotin Zenun Elize, që 2 kandidatë për të marrë besimin e qytetarëve për kryetarët komunës së Klinës për rrugët dhe parkingjet flasim tani. Klina ka një shesh të ri, e ka shtëpinë e bardhë, por si në çdo vend në Kosovë ka të lashe me rrugë me parkingje për arsye të ndryshme. Si do t'i qasen kandidatët? E nisim me zotin Bashota, janë 3 minuta për juve. Parkingjet mund të jenë problem gati për çdo mjedis, por realisht një disa rrugë që në qytet janë një drejtimshë, kemi leju parkingun e makinave, ndërsa janë edhe 3-4 vende brenda qytetit ku janë parkinge private, nuk është koste shumë e madhe, duket 50 cent për tërë ditën, por realisht nuk kemi të investuar një parking të nga komuna, se du të ishte menaxhu nga komuna, por që realisht edhe nëse do të menaxhuaj, apo do të ndërtohej një parking nga komuna, prap kjo taks do të ishte. Ndërsa sa i përket rrugëve në komunën e Klinës, une kur kom marrë kryetari i komunës Klinës, që kom gjetë komunën e Klinës, vetëm me 127 km rrugë të asfaltune, sa ka historia e njerëzimit deri me 2007. Nga 2007 deri me sot në komunën e Klinës, nga të hyrat buxhetore që ka komuna e Klinës dhe nga donacionet që kom arrit me i thith, janë dikon mbi 250 km rrugë të asfaltune në brenda qytetit të Klinës, por edhe në për gjitha fshatrat e komunës Klinës. Sot bëhet fjalë për kur kom ardhur ku pas kërkesa 10 km rrugë, 15, 7-8 km ashtu. Sot bëhen kërkesa më shumë të deri në 1 kilometër për arsye se distancat tashmë janë shkurtuar si nevojë për asfalt. Jemi duke bërë rrugën që lidh Stupën, një rrugë regionale, që lidhet me qytetin e Pejës, dhe që vjen për Videj deri tek autostrada, tash do të lidhet me autostradën, dhe është një unaz. Dhe është një unaz, do të lidhet edhe me Zllakoçanin, që është një unaz për qytetarët që vinë nga pjesa e Stokut.
Kemi fillu edhe, kemi bërë projektin edhe për rrugën që vjen nga Gremniku deri tek fabrika Fora me rrugën e Skenderajt, që është dhe një nos tjetër e qytetit, dhe po ashtu edhe tash jemi punime sipër edhe të rrugës regionale që vjen nga Ojmiri deri tek rruga e Skenderajt, ku realisht me këta po e përmbyllim unazën e qytetit dhe makinat transportuese të cilat s'kan nevojë me hinë qytetin e Klinës, do të kenë mundësi shumë mirë me u shmang qytetit dhe qytetin mu liru prej lëvizjeve të panevojshme. Një pyetje, zoti Bashota, për arsye të asaj çfarë kam përjetuar vetë në komunën e Klinës, është pjesa më e madhe, ka qenë vetëm për ndërtimin e sheshit, si një kashe gjithandej, ku në përqendër të Klinës, ka qenë si rezultat i punimeve në shesh, ose është rregullimi i tillë që ju keni menduar se zgjidhje? Rrugët një kashe në qytet, në pjesën dërmuese kanë qenë edhe kur kanë qenë makinat me dy qytetit. Po. Edhe me ndërtimin e sheshit. Në momentin kur përfundon sheshi, prap makinat do të kalojnë përmes sheshit, për arsye se gjitha standardet e punimeve në shesh bëhen për të përballuar fluksin apo peshat e ndryshme të makinave. Makinat do të lëvizin edhe rrugët e qytetit, thash ku të përfundon këto unoza rreth Klinës, unë mendoj se rrugët një kashe do të jenë shumë funksionale për lëvizjen e qytetarëve të komunës sonë. Faleminderit shumë. 3 minuta për ju, zoti Elezaj. Rrugët dhe parkingjet. Lidhur me parkingjet, komuna Klinës vërtet ka problemet mëdha me parkingje. Nuk janë lejuar, nuk janë, si më thon, lanë hapësira për parkingje dhe ne mendojmë se duhet të ndërhyjmë. Ideja e ime është në programin tonë zgjedhor është që tek shkolla fillore i Smetraci, e cila është në ndërtim e sipër, do të shiqoj mundësinë e zgjerimit të mundësisë për parkingje të reja, por pse jo edhe me partneritet publiko-privat të hyjmë edhe formës e investimeve në një parking të ri, sepse vërtet plani rregullues urbanistik apo më tepër plani ndërtues në komunën e Klinës ja ka mohu të drejtën qytetarit që të ketë hapësirat nevojshme të mjaftueshme për parking. Të gjithë qytetarët e Klinës, edhe unë ndoshta zoti Bashota nga pozita e kryetarit nuk ka problem me parking, po unë kam për çdo ditë. Sigur që kanë çdo qytetar i komunës Klinës. Lidhur me rrugët, ne planifikojmë që gjatë mandatit 4 vjeçar të ndërtojmë të gjitha rrugët në fshatra, të gjitha rrugët e fshatrave të komunës Klinës, edhe në përlagje, do të ndërtojmë, sidomos në fokus janë rrugët që lidhin fshatrat me strategji, fshatrat do të thotë kufitare, siç është Kpuzi me Dolanca, siç është fshati Përqeu me Sferk e tjera, që nënkupton se gjatë mandatit 4 vjeçar nuk do të ketë rrugë të papërfunduara as në fshat, as në lagje. E kemi në plan unazën e qytetit, që është ajo distancë që përmeni zoti Bashota nga udhkryqi i Gremnikut deri te stacioni i trenit e quajmë pjesën verilindore të Klinës, por të cilën mendoj me vazhdu edhe deri në rrugën që lidhet me Istog, diku parafërsisht një pompë që quhet Baci Petrol. Atje do të lidhet me rrugën e Istogit dhe do të jetë një unazë vërtet funksionale, cila do të shkarkoj komunikacionin apo veturat dhe makinat që lëvizin nëpër Klinë për Istog dhe Skenderaj. Është zgjidhja ajo çështjen e rrugëve një kashe, zgjidhja e vetme sipas juve në qendër, në pjesën urbane të Klinës? Mendoj se sheshi edhe unë jam i mendimit që do të shohet për komunikacion për vetura do të ulta, jo për ato tronat, edhe përpara s'kan kalu ato. Mendoj që është zgjidhje për do të shtohen rrugë. Duhet unaza tjetër të cilën nuk e kam program, ndoshta më mendu edhe për pjesën perëndimore, sepse ajo rruga Budisals është pak larg nga qyteti i Klinës, edhe nuk i largon komplet makinat e rënda që gravitojnë nga Istogu, ose në drejtim të Istogut. Ka rrugë të reja, ka hapësirë për rrugë të reja? Sepse jemi në fund. Ka hapësinë për rrugë të reja. Unë mendoj që dikun tash taj udhkryqit e Baci Petrol, në anën perëndimore të Klinës të kalon dikun për gjatë Drinit Bardh edhe një unazë tjetër që do të lidhet me udhkryqit. Një minutë e gjysmë për juve, zoti Bashota. Zoti Elezaj tha se... S'ka me demantu. Jo, zoti Elezaj tha ju keni hapësirë për parking, ndërkohë qytetarët tjerë, siç zoti Elezaj nuk kanë hapësirë për parking. Thash, janë dikun
aktualisht janë 3-4 parkingje private në komunën e Klinës dhe me të drejtën gati kur nuk janë plot. Po i shfrytëzojnë edhe alternativën tjetër që ne nuk i morëm taks gjatë shtrirjes së rrugëve një kashe që janë. Kur taks komuna nuk i merr për to. Edhe qytetarët i lejojmë që me i parku aty. Ndërsa i përket parkingut tek shkolla fillore, unë nuk e di se do të ishte shumë e drejtë me u bë kjo, për arsye se me ngulfat gjithë ata nxënës, ku janë dikon mbi 1600 nxënës në atë shkollë, unë realisht nuk shoh një alternativë aty, për shkak se lëvizjet e gjithë atyre nxënësve në atë hapësirë do të jetë shumë e pamundur që pastaj më uqos qytetarët me makinat parking. Në një dhe në dy hapësirat aty janë të pamjaftueshme për çfarë do parkingu tjetër. Për arsye se objektet që janë bërë në kohën e pushtimit kanë zënë frymin pikërisht para shkollës. Aty dhe realisht nuk ka asnjë hapësirë komunale për mbi ato. As i parking as një mundësi tjetër investive aty, për shkak se kishte më qenë gabimi më i madh. Gjithë ata nxënës dhe mësimdhënës të cilët janë dikon mbi 1600 nxënës dhe rreth 100 mësimdhënës. Faleminderit zoti Bashkull, zoti Elizi. Parkingu që përmenda tek afër shkollës Ismet Raci është mundësi zgjerimi, por jo investim në formën e partneriteti publiko-privat. Për investim të formës partneriteti publiko-privat du të gjendet hapësina e cila është në pronë të komunës, ndërsa aty ka mundësi të paktën një varg i makinave në konsultim me komunitetin dhe komunitetin e biznesit që është afër aty, kuptohet pa cenu hapësirën e shkollës në asnjë mënyrë. Ndoshta për mua shqetësimi i madh janë që në mandatin e ardhshëm 4 vjeçar, gjithmonë nëse fitoj besimin qytetar, duhet me hi me renovu edhe një rrugët që po ndërtohen, sepse kualiteti i ndërtimit lënë për të dëshiru. Besoni që ka rrugë tona që unë i kam rënë ka lagjet e polë që disa rrugë që janë shtruar para 2 vitesh, dikon mund gabojnë në kohë, janë shkatruar. Janë komplet shkatruar. Një rrugë që është ndërtuar për shembull për fshatin tim para 2 vitesh është në gjendjen e përparshme që ka qenë. Për Shtupel, rrugët duhet të ndërtohen, ndoshta janë rrugë të fushata, një pjesë e tyne dhe nuk qëndrojnë shumë. Zoti Bashkota, 30 sekonda si përgjigjeni. Pjesa për të kaluar radhën e ka, po realisht rrugët janë mirë. Në polë që nuk kemi shtruar asfalt, nuk e di kur e keni pa. Po realisht një pjesë dërmuese ka tregu atje e rruga pjesë dërmuese rrugëve për me dalë rrugë të videjes. Po pjesë dërmuese rrugëve që bashkë me ministrin pa lekaj, kështu që. Po mirë, janë rrugë një kvaliteti me standarde të cilat kanë qenë të nderuara dhe realisht ka rrugë që nga viti 2008 që konstruuar deri më sot do të bëhen 10 vite që s'ka lëviz. Kemi rrugën e Përqeves, kemi ndër rrugët e para që ku bëma për Kërnicë. Kështu që nëse ato i kanë nështruar një 10 vjeçari dhe janë të pa dëmtuara. Eliza i tha ka shumë rrugë që duhen rishtruar, ndërsa ka të tilla. Dëgjoj, gjithmonë edhe autostrada që janë përfunduar tani, se toka edhe më lëviz. Se unë është gjeolog vetë edhe një lëvizje të tokës dhe gjithmonë ka nevojë me ndikun kur lëviz toka me bëna sanim. Por si cilësi edhe si investim, rrugët në Klinë janë në nivelin më të mirë të mundshëm edhe realisht nuk janë rrugë fushatave. Thash, qenë nga viti 2008 deri me sot janë bërë dikon mbi 250 km, ato nuk mund të bëhen për 12 ditë në fushat. Kanë qenë më shumë fushata, sepse jeni kryetar më shumë. Janë 10 vite. 250 km nuk bëhen në një kohë të shkurtër. Unë kam shtu rrugë edhe para 4 muaj, para 5. Po, qartë. Do të Elizaj? Unë jam dëshmitar, mi thonë drejtën i takoj fushës profesionale dhe ka njerë prej modestis nuk afrohna sepse jam kandidat. Shpesh nuk afrohna mi shiku, sepse thojnë qytetari që po kam vrejt rrugë që kriteret e ndërtimit nuk janë për të dëshiruar, edhe këto brenga ekzistojnë edhe në formën e faktike,
rrugët shtrohen me trashësi jo të duhur, nuk ngjishen mirë, vendoset zhavër. I që do bëni ju për ta bërë më mirë? Po ne njëherë duhet të shtrojmë ato që jenë pashtru edhe pastaj sigurisht që do t'i rishtrojmë. Ja, veç për dëninë edhe të auditorit edhe të qytetarëve, ndoshta edhe me të njoftu më mirë me këtë procedurë, janë kompani të veçanta që merren edhe me ngjeshjen, edhe me cilësinë e asfaltit, edhe me sasinë, edhe me kualitetin. Komuna nuk e bën ata. To është ministria që nuk e lëshon asnjë hap. Asnjë hap nuk lëshon në standardet e ndërtimit të rrugëve. Nëse ata bojnë shkelje, le të mbetet përgjegjësia e tyre, por deri me sot janë laboratorë të ndryshëm që e morrin edhe cilësinë edhe trashësinë e asfaltit, që e shmuajnë mos i strohet rruga asfalt, dhe tash janë orstona teknike që Ju thoni se komuna është okej në këtë çështje. Jo, e bën edhe trashësinë e zhavorit, po edhe ngjeshjen e bojnë me teknik. Po. Të standardet. Sigurisht që ato kompani që ndërtojnë bojnë edhe ngjeshjen, po unë mendoj që shumicën e rrugëve shtrohen edhe nga komuna që përgjegjësia mbikëqyrës është e komunës, por kur unë e shoh zhavorin me përmbajtje të dhëut shumë që shtrohet edhe në shtresat jo të mira, mirë po ne ndoshta duhet të marrë me procesin, po duhet të merrem me dukurinë. E dukuria është që rrugët janë të plasëritura, të subsiduara e kështu me radhë. Mirë, do e bëjmë një shkputje të vogël për spoteve publicitare zonën e LZ3 për ata cilët janë partner me neve në këtë transmetim të drejtë për drejtë, në këtë karvan zgjedhor për balotazh, ku jemi bashkë me studentët e kolegjit UBT, cilët nuk përtojnë t'japin duar trokitje serë që i përmendim ata. Spote publicitare rikthehemi pas pak. I kthejmë drejt për drejt, zona e LZ3 në studion e magazinës Lokale. Diskutuam shumë tema në pjesën e parë, kanë mbetur po aq në pjesën e dytë. Jemi bashkë me kandidat për kryetar të komunës së Klinës, zotin Sokol Bashota nga Partia Demokratike e Kosovës dhe zotin Zenun Elizaj nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Punësimi dhe administrata, tema e radhës. Për punësimin dhe për administratën në komunën e Klinës. Zoti Bashota, 3 minuta për juve. Si do t'i qaseni kësaj çështje? Po unë tash që edhe vite si kryetari i komunës Klinës, ku më arritur që në shkollën më të mirë të mundshme të bëjnë një administratë funksionale dhe këta për çdo ditë prek qytetari i cili ka nevojë për të rregulluar dokumente në komunën e Klinës. Tash me është një administratë shumë profesionale dhe në shërbim të gjithë qytetarëve të komunës Klinës, është një disiplinë në punë dhe realisht gjithë secili kryen punën e tij, që më herët ndoshta kanë për dëshiru. Po edhe plotësimi me koda 3 e ka bërë vetën për arsye se tash është një standard i kualiteteve më të mira profesionale të cilët po aplikojnë për vendet të reja të punës dhe deri më tani jam shumë i kënaqur me punën që bëjnë në administratën komunale. Sa i përket punësimi në komunën e Klinës, si kur në të gjitha komunat, bëhet me konkurs dhe gjithmonë vjen ai që është me i mirë dhe që i plotson kushtet e konkursit për vendin adukat me cilën komuna e Klinës aplikon për atë vend. Po, pa u avancuar kuadrot partijake, probleme të tilla siç janë shpesh për Kosovë, zoti Bashota? Nuk e kam as edhe një rast të vetëm që kam dëshku dikan mbi bazën e subjektit politik. Unë në administratën komunale kam plot punëtor nga të gjitha subjektet politike. Dhe asnjëri deri më sot as nuk është i larguar nga puna, as nuk është i parashtuar nga puna pse është i një subjekti politik tjetër. Unë kam vend të kyçe zyrtar të LDK-s, kam të AK-s, kështu që deri më sot në administratën komunale në asnjë moment dhe asnjëherë nuk është bërë një shkelje mbi baza partijake. Realisht do të fitoj konkursin ai që është më profesional, ai që është më i miri. Dhe këto shkelje janë bukurd deri më sot dhe nuk ka gjetë asnjë institucion që është marrë me përcjelljen edhe vëzhgimin e këtyre fenomeneve, nuk ka gjetë një shkelje në komunën e Klinës sa i përket kësaj çështje. Pra ju thoni se shërbimi në administratë
është adekuat për kërkesën e kryetarëve të komunës, e qytetarëve të komunës së Klinës, dhe çështje tjera si që janë punësimin nuk ka në asnjë formë, në asnjë mënyrë nuk përjashtoni dikë për shkak të bindjeve politike. Ju e dini se të llojit më të mëdha janë bërë gjatë të qytetarëve në kuën e pajisjeve me dokumentat qoftë të udhëtimit, me pasaporta, me letë njoftim. Dhe ajo ka qenë komplet në menaxhimin e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Tash ke qertë janë të rregullu. Pastaj me nxjerrjen e certifikatave të ndryshme, tash ne kemi bërë edhe e-kioskën, ne kemi para komunës dhe 24 orë qytetarët kanë mundësi me u pajisë me dokumente të nevojshme të cilat i ofron e-kioska. Përgjithsesi edhe punëtorët të cilat janë ofiçarët që vlen për të përshëndet për punën që e bojnë, nga njëherë gjatë kohës kur janë mërgjimtarë ata në Kosovë kanë punu me orare të stërgjatur dhe pa asnjë kompenzim nga komuna. Faleminderit shumë, zoti Elizej. Lidhur me administratën, mendojmë se do të avansojmë administratën kryesisht në aspektin elektronik, sepse ka nevojë për digitalizim dhe avancim të sistemit elektronik, kryesisht qasje digitale në website-in e komunës për për çdo aktivitet i cili zhvillohet me server të posaçëm, për çdo aktivitet, për shembull plani rregullativ, leje ndërtimi, të gjitha do të figurojnë në website-in e komunës së Klinës dhe për punësimin, lidhur me punësimin, unë ndoshta e konceptoj sepse punësimi kuptohet që në administratën publike janë ato punësime që janë, por mendoj se do ta stimulojmë zhvillimin e sektorit privat dhe do t'i promovojmë resurset natyrore që ka Klina për sjelljen e investitorëve për investime, edhe pse jo investitor strategjik. Nga se ne kemi disa potenciale natyrore, si që në ato bukurit natyrore, ujvaret e Mirushës, pjesa e Pograqës që është kanjoni i Sjarinës, dhe do të promovojmë këto vlera, do të promovojmë gjithashtu edhe burimet minerale që Klina i ka me bullek të madh, për të sjellë investitor kryesisht në fushën e ndërtimit e një fabrike të çimentos, sepse Klina vërtet ka landë minerale të parë për çimento të një kualiteti të lartë. Kuptohet që komuna nuk investon, por krijon hapësi, krijon kushte ose mbështet investitorin për të ardhur, sepse ato kompetenca janë të nivelit qendror. Sigurisht edhe në sektorin mineral tjetër, sepse është një kompani e boksitit e cila në të kaluarën ka pas 650 punëtorë, po pse jo sot t'i jepet një rëndësi e veçantë edhe asaj, zonë të shpallet një zonë me interes strategjik, dhe të trajtohet sipas ligjit për investime strategjike, sepse potencialet ekzistojnë në atë pjesë. Dhe kuptohet vetëm këto dy projekte mund të punësojnë dikon 600 punëtorë të rinj në komunën e Klinës. Në sektorin privat. Administrata komunale është funksionale në kuadër të kërkesave të qytetarëve? Unë nuk kisha dashur me thonë nuk muj me dhanë rating në këtë kuptim, vetëm se do të ja pranoni një gjë që pas ka bërë mirë, zoti Bashuta. Mi thonë drejtën të punësimet nuk do të pajtohesha komplet, sepse është e pamundur që të punësohet një punëtor tani. Pajtohem që ndoshta nuk i ka largu ata që i ka gjetë aty, por që me u punësu një punëtor i ri nga një spektër tjetër politik është e vështirë. As një drejtor shkollën nuk mund të punësohet pa pas lidhje me pushtetin. Kjo është shumë e vërtetë. Dëshironi të replikoni se kalojmë tek tema tjetër. Jo, derisa me specifik replik, po me të hiq vëmendjen me qenë se më përmendi boksitin, zoti Elizej ka qenë drejtor në atë minierë të boksitit. Prindi im ka punu 33 vite dhe vërtet kanë qenë 650 punëtorë. Ky kur ka marrë menaxhimin në atë sektor, në atë minierë, ai minierë ka arrit përmes ish drejtorit, me siguru paga edhe komunës në qeverinë e përkohshme të asaj kohe pas luftës, dhe ka marrë një numër të konsiderueshëm punëtorëve, dhe derisa e pyet zotin Elizej çka u bë me ato pikues kur e keni marrë ju, tash se di a është një roje aty dhe asnjë punëtor. Donë çaq shumë ka degradu
atë sektor që është mjaft e rëndësishëm. Unë e kuptoj se është e ka AKP-ja krejt, po patën ka qenë menaxher për disa vite në atë që ka qenë krenaria jo veç e Klinës, po unë mendoj se edhe krejt Kosovës, minjera boksitit. Edhe kanë qenë një ndër ata që kanë pas pakën të më të mirat në Kosovë për atë kohë. Dhe prej vitit 2004 më duket kur e keni marrë si drejtor, realisht aty është degraduar ndena shkollë sa sot minzi me një parking që e kanë shu, e majnë një roje apo një punëtor si menaxher. Zoti Elezaj, një minutë e gjysmë. Për një ori, zotit Bashota, unë kam qenë drejtor nga viti 2000 dhe fund 2004-ës dhe një kohë kur unë e kom dhënë pagat komplet kohën sa kam qenë. Asnjë punëtor nuk kam. Nga e kohë janë 13 vite dhe mu për këtë arsye, duke njoft mirë problematiken, po duke njoft edhe zhvillimin e ligjeve që shkojnë në favor të mundësive, po flas që ekziston mundësia për qasje të re, për promovim dhe për pse jo për mbështetje, për mundësi të investimeve në atë zonë. Sepse kuptohet komuna nuk mund të investojë, por mund të tërheq investitor përmes promovimit të këtyre resurseve. Kalojmë tek arsimi e kultura si temë e veçantë për të rikthyer pas pak sekondash. Cila do të jetë çështja e kandidatëve për kryetar të komunave në komunën e Klinës, nga zoti Bashota dhe zoti Elezaj, për arsimin dhe kulturën. Zoti Bashota, 3 minuta për juve. Po, unë mendoj se në këtë drejtim jemi shumë të avancuar, si komunë apo si qeverisje komunale që për të 10 vite, për arsye se shkollat i kanë gjetur një gjendje të mjerueshme në komunën e Klinës, dhe një ndër prioritetet kryesore që i kemi dhënë gjithmonë po të flas në harmoni edhe me qëndrimet e qeverisë së Kosovës, por ka qenë kryeministri zoti Thaçi, ku arsimin e ka cilësuar si ekonomi e këtij vendi, edhe ne mbi gjitha prioritetet i kemi dhënë arsimit, dhe prandaj kemi renovuar fillimisht pjesën më të madhe të shkollave dhe kemi ndërtuar 9 shkolla të reja deri më tani. Dikur kemi mbi 16.000 metra katror shkolla të reja që janë me standardin evropian në komunën e Klinës, dhe realisht tash jemi duke punuar edhe shkollën e fundit që është në qendër të qytetit, shkollën e Smetraci që ka 1600 nxënës, do të jetë një shkollë moderne, dhe me këtë mund të them se jemi shumë mirë. Ka nevojë të renovohen edhe shkolla tjera. Kemi renovuar edhe shkollën e mesme Lut Grakuqi. Tani kemi rregullu drejtarët, kemi ambientin e brendshëm, po ashtu edhe kemi bën edhe nxemin qendrore të shkollës. Ndërsa sa i përket kulturës në komunën e Klinës, edhe në këtë drejtim jemi konsideroj se mëna mundësive buxhetore që ka komuna e Klinës, jemi shumë mirë, për arsye se zhvilluan një sër aktivitetesh kulturore të cilat janë të organizuar nga vetë komuna, që siç është festivali Muj Krasniqi, që është një festival që 3 ditor dhe ku mbledh rreth vetes mbi 700 artistë për ato 3 net, dhe një numër të konsiderueshëm të qytetarëve pikërisht për ato 3 net. Është gjithkombëtar, vinë... Po çfarë planifikonin të ardhmen, mandatin ardhshëm? Ne tash do t'i fuqizojmë edhe shoqëritë kulturartistike të cilat do kenë funksionore tash në komunën e Klinës, për arsye se shtëpia e re e kulturës që është ndërtuar nga une i plotson të gjitha kushtet për aktivitetet kulturore të të rinjve tonë. Është një sallë edhe është një shtëpi kulture shumë e mirë, shumë moderne, që është në funksion tash të qytetarëve dhe të ardashëve, po ashtu trupën teatrale në komunën e Klinës, është një djalë shumë i mirë që veç ka fillu hapat e parë në këtë drejtim, dhe besoj se shumë shpejt ne kemi dhe urën të Erdesku, që është bërë me vendimin tim dhe me pëlqimin e të asamblesë komunale, që është për çdo vit organizohet, bëhen promovime të librave, deri më tani gati mbi 200 libra të autorëve të ri që janë bën aty në komunën e Klinës, dhe aktivitete tjera sportive që kryesisht kanë bën me kulturë. Faleminderit shumë. Zoti Elezaj, arsimi dhe kultura.
Gjithsesi që do të angazhohemi në përmirësimin e kualitetit të mësimdhënies në komunën e Klinës, sepse e dim dhe thotë kjo është edhe rezultati i Klan Kosovës, rasti PISA, që ka nevojë. Do të bëhet pajisja e të gjitha shkollave me kabinete dhe laboratore të natyrave të landëve, kimi, biologji, fizik dhe informatik kryesisht, do të pajisem të gjitha shkollat me biblioteka, do të ju japet ma shumë qasje drejtarëve në buxhetim dhe në allokim të buxhetit në për shkolla, do të, si me thonë, do të formalizoj, do të fusim garat e nxënësve, që mendoj se nuk ka qenë një shprehje deri tanishme, në landet për shembull gjuhë shqipe, gjuhë angleze, matematik, sepse kjo është një motiv shtesë për nxënësit. Do të punojmë shumë në përmirësimin e nyjeve sanitare në të gjitha pothuajse shkollat, jo në gjitha se ndonjëherë, po në pjesën ndërmuese të shkollave nuk funksionojnë nyjet sanitare, e din të gjithë qytetarët e Klinës dhe nxënësat vështirësitë që kanë në këtë aspekt, të kësaj natyre. Do të punojmë shumë edhe në rritjen e sigurisë në shkolla, që nënkupton do të vendosim kamera kryesisht në fazën prioritare në shkollat e mesme, po pse jo në të gjitha shkollat, sepse prezenca e kamerës rrit pak edhe përgjegjësinë. Derisa te kultura? Te kultura, sigurisht që do të realizojmë aktivitetet kulturore të shumëllojshme nga vetë komuna, do të vazhdojmë me financimin e festivaleve, kryesisht ai që është për komandantin Muj Krasniqi, këndojmë liris, ndoshta me disa modalitete të reja që mendoj se ja vlen, sepse jam pjesëmarrës, ndoshta në disa vitet e fundit, dhe me thonë drejtën ka vend për përmirësim edhe tek mundësia e organizimit më të mirë të këtij festivali, sepse tash është bërë një traditë e mirë që po marrin pjesë ansamble të dalluar nga të gjitha trevat shqiptare. Ndoshta në kulturë do të mbështes hulumtimet e reja, se nuk është në kompetencën e komunës, por komuna mund të ndihmojë kryesisht në shpronësim të pjesës së Dolcit, ku është domethënë një zbulim arkeologjik vërtet me vlerë të madhe, ndoshta jo vetëm për Kosovën, por edhe për gjithë shqiptarinë, dhe komuna do të ndihmojë në shpronësimin, sepse ka prona të cilat e bëjnë të pamundshme gërmimet dhe avancimin në zbulimet e reja. Sepse ai fakt është tetë i rëndësishëm për sjelljen e vizitorëve në Klinë, ndoshta më shumë se sa i sheshi venecian i kryetarit bashkëpunëtor. Mirë, për ata çfarë nuk e dinë, çfarë është kjo? Cilin zbulim po? Është fshat arkeologjik, domethënë. Po. I lirë faktikisht me një fshat i lirë komplet. Sepse nuk janë gjithë shikuesit nga Klina, prandaj ne flasim për gjithë. Dëshironi të përfshiheni në arsim me kulturë? Mas pori të arsimit, drejtorët e shkollave, nuk e di sa jeni të informuar, po komuna Klinës është në mesin e 11 komunave pilot projekt që drejtorët e shkollave e menaxhojnë buxhetin e vet. Do komuna nuk ka moçasje në buxhetin e tyre. Këtë procedurat, rreth shpenzimeve të tyre i menaxhon drejtori me stafin që ka. Kështu që pastaj sa i përket përfshirjes së nxënësve në gara, ju dini vërtet mirë se bile Klina është shumë e shune si në garat në matematikë, që janë marrë në kuizet të ndryshme, edhe kanë bërë emër gjithë në Kosovës, edhe në Metakef, edhe në shkollat e tjera që janë organizu. Kështu që nuk është që s'ka pas edhe një aktivitet e tillë, edhe pse kjo kryesisht me iniciativën e vetë drejtorëve dhe mësimdhënësve, por gara ka pas. Në Dërsnik, ku është zbulimi arkeologjik, është një ndër zbulimet që daton dikun prej shekullit 2 deri në shekullin e 4 të erës sonë, është një zbulim vërtet që i të kalon për masat e nivelit kombëtar, është ndër më të mirë në rajon. Komuna Klinës ka ndarë mjete për arkeologët dhe e ka mbështet
Ministrinë e Kulturës, e cila kemi një marrëveshje me Ministrinë e Kulturës, që për çdo vit ajo mendon nga 100.000 euro për këtë zbulim, dhe ajo tashmë është duke ndjekur trend. 100.000 keni dhënë ju, si komunë? Jo, Ministria, komuna ka participu në atë... Me sa? Po, me 10.000. Në rregull. Edhe do të vazhdoj edhe më tutje, për arsye se arkeologët nuk kanë mundësi biket shumë me shpenzu. Do t'je lezej. Unë të buxhetimi nuk e thash që nuk kanë qasje, po e thash që në programin tonë është ajo që... Ju do i qaseni... Sigurisht, për gjitha shkollat, gjitha... Tek dollë si nështë edhe këty është në programin tim që ta mbështes, pse jo edhe me mjetë buxhetore më të mëdha, nështë sepse problemi kryesor për mos zgjerimin e vëllimit të punimeve mund të jetë edhe pamundësia e shpërndësimit të tokave për që qasë hulumtimeve të reja. Mira, ka fonde, në fakt ka fonde... Dërsnik dotës. Dërsnik dotës. Janë 25 hektarë. Që dytë ju referuat në dy vende, përndaj thash për... Unë i thash dërsnikun. Janë fshatra, dëmënjën fshatra po thuj se tafër. Po, për opinion publik, për ata cilë nuk janë të Klinës, natyrisht duke i respektuar ata. Mirë, kalojmë tek rinia dhe sporti për të folur për këto dy tema shumë të rëndësishme. Edhe rinia dhe sporti u përmendën më herët, për tani në veçanti në 3 minuta. Zoti Bashota, si do i qaseni? Rinia është pasuria e kosovarëve, derisa sporti natyrisht që është një element shumë i rëndësishëm për të zhvilluar. Po, duke kualifikuar edhe se rinia është ju e armi, por të tashmja e këtij vendi, dhe të cilën duhet ta përgatisim që të jetë e gatshme me punu për të ardhmen e këtij vendi. Realisht, vetëm mundësi që kemi pasur komunë e Klinës duke pasur parasysh edhe buxhetin e vogël që ndahet për kulturën, për sportin, për rinin, ne kemi arritur që ta rregullojmë një stadium që është i plotson nevojat për futboll ku jemi në ligën e parë, dhe pastaj shumë aktivitete tjera, si në handball, në basketball, në volejboll, në futboll për femra, në futboll të madh për femra, dhe është duke shku mirë këtë trend. Këtë trend, mendojmë që edhe në të armen, kemi mbështetë edhe shohun më herët, kështu që tash kemi edhe një palestre sportive që është përfundu dhe i plotson tana nevojat e sporteve me dorë, me lansall, dhe jemi duke ndërtuar një qendër rinore, dhe do të përfundoj këtë vit. Është një qendër është unikate dhe besoj se i plotson tana nevojat që të rritë e komunës Klinës të ushtrojnë aktivitetet e tyre në atë qendër rinore. Po, në mënyrë që të kemi kohë dhe të bëjmë një pyetje me njëri tjetrin, do e shkurtoj në 1 minutë e gjysmë për dy pa pasur mundësi, sepse do keni mundësi ta bëni nga një pyetje njëri tjetrin. Zoti Elezaj. Do të sigurojmë mbështetje financiare për të gjitha klubet sportive që funksionojnë në komunën e Klinës. Do të ndërtojmë një fushë ndihmëse të futbollit për klubin futbollistik Dugaxhini, po ku do të kenë mundësi që të stërvisin të gjitha grup moshat, edhe ato më të rejat në mënyrë që të nxirren talentet e ri. Do të ndërtojmë fusha sportive në për fshatra, në fillim në fshatrat kryesore, në bashkitë lokale, në kuadër të shkollave, po pse jo edhe të menaxhimi tyre të bëhet që edhe rinia të ketë qasje në ato fusha sportive. Do të ndërtojmë edhe kënde të lojrave për fëmijë, edhe në për fshatra afër vende ku do të ketë. Pra, në këtë formë mendojmë që rinia sporti të krijon kushte më të mira që rinia të merret aktivisht me sport, sepse vërtet dihet rëndësia e sportit dhe të gjithë rinisë që merren me sport, nuk merren me punë tjera. Absolutisht, sporti jo i rëndësishëm vetëm për rinin, për gjithë. Çfarë do e pyesnit ju në 30 sekonda zotin Elezaj në pyetje konkrete në mënyrë që ai t'ju jap përgjigje? Jo, zoti Elezaj din se tash në Klinë takon subjekti i tretë politik, nuk është subjekti i dytë politik, dhe e ka marrë nga një ish kryetar dhe njëjtë sikur se
minjerën e buksitit që tash e ka degradu, tash edhe subjektin vetë politik i pruni në tretin subjekt, dhe si i subjekti tret dhe me një 25%, dhe më thonë nuk mund thirët as në emër qytetarëve mo, dhe më duket shumë i pakuptim të edhe gara për... Pra pyetja është kur jeni tret mos u thirrni në legitimitetin qytetar. Jo, edhe në fitore. Po. Unë si zënon e lez jam i dyti në Klan për momentin, dhe flas në emën timin, dhe sigurisht që ai është pak keq përdorim se unë e thash minjerën e buksitit dhe kumëdheq deri në fund vitit 2004, ku të gjitha pagat e punëtorëve në shkep çka u bë mas 13 vite, le të na tregon zoti Bashota. Dhe besimin e qytetarëve të Klinës do të shifet me 19 dhjetor, ndërsa pyetja ime, po e kursej për një pyetje tjetër, do t'ja bëj një pyetje se a ka qenë zoti Bashota? Po e kursen zoti Bashota? Për një pyetje tjetër, po do m'ja bën një pak më të lehtë. A ka qenë zoti Bashota kryetar për 4 vite? Studentët po kërkojnë më të rëndën. Edhe zoti Bashota. Për 4 vite kryetari i Klinës apo vetëm 2 muajt e fundit? Edhe një herë pyetje? Me aktivitetet e tij. A ka qenë kryetari i komunës Klinës për 4 vite apo vetëm 2 muajt e fundit? Jo, unë jam kryetari i komunës Klinës 10 vite. E di si je. Për dënimtarë dhe gjithë atyre që edhe për pyetjen që bone, edhe 70 milionerë që hynë komunën e Klinës realisht këto janë bërë me punën time. 70 milionerë pa ujë, pa trajtim të ujrave të zeza, pa zgjidhjen e problemeve esenciale të qytetarëve. Për 10 vite jem vetëdijshëm me qytetarët dhe jem koshient për atë se sukur me shkop magjik nuk rregullohen, por të faktën ne gjitha këtyre probleme ju kemi bërë zgjidhje, ju kemi dhënë kur investon 2 milionë euro në ujë nuk ka ujë. Kur i ke 6 lumeni në gravitet në përpunë. Mirë, unë kam një pyetje për në fund, për dytë, edhe për ju zoti Bashota, për zotin Eleza, sepse jemi në sekondat e fundit të emisionit, zonja dhe zoti, do e pranoni rezultatin në fund? Pra do ja uroni njëri tjetrin? Unë e gjësysh, unë e presë më maru. Unë e presë më maru. Po, gjithsesi. Do ja shtrini dorën njëri tjetrin tani? Na ashtu e kështemi. Kush e bën të parin, kush e bën hapi? Kështu kanë pas bëma dhe të kalunën, por nuk e kanë bëni gjatë tillë. Po. Kundër kandidatet e mi, dhe nuk e pres edhe një... Ja, atëre shtrëngojani dorën njëri tjetrit tani? Jo, tani pa tjetër. Unë publikisht po them që nuk i takoja mentalitetit të kërkuj, takoj mentalitetit tim. Kush po e bën hapin e parë për të quar nga kariga? Publiku. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Faleminderit zonja zotëri që ishit bashkë me neve. Faleminderit studentët e kolegjit UBT. Mirëmbëjtje.